unë përkullëm para gjdo polici që ka lan jetën e ti për rendin dhe për qëtësin. Kurse ti s'ke lan gurpa, olo, gurpa hevër kone ati njeriot. S'ke lan konferencë shtypi pa që bolla kone ati polici dhe komisarit, d'akord? Unë përkullëm para gjdo polici që ka lan jetën e ti për rendin dhe për qëtësin. Kurse ti s'ke lan gurpa... S'ke lan konferencë shtypi pa që bolla kone ati polici dhe komisarit, d'akord?